Rreth i katror dashur miq, e diella nuk do të shkuptim pak këtë mbyllje që ne i bëjmë asaj javë. Pas javë me rrethin katror me miq tan special. Dhe bombat sot janë që në fillim të emisionit. Data 24 dhjetor, në datë 19 e martë, unë me Fred Cakon, shkojmë drejt beberit të ti personal. Është një premtim për të mbajtë para shqiptarëve, dhe ai premtim është mbajtur. Kjo pak mjekër që shojmë ke Fred Cako është rezultat i këtyre ditve. Me gjithë se Trump largohet dhe Biden vjen në shpinë e bardhë, si do qoftë Cako e mban fjallën dhe ja ku është këtu. Dhe kjo është rëndësishme që në rreth 4 orë fjallë edhe mbajtë. Manush, kam përshtypjen që ngatrove datën 19, datë 19 e 24. Më fal, jo sot është 24. Jo sot është 24 që jemi në emision, me datën 19 është mikrajote, pra një ditë para. Ne kemi vajtëm me Manushin, siç e tha dhe Manushi, që në datën 19 e hoqëm mjekrën sepse ne mbajmë fjalën dhe basti vend kërkon burra që ta mbash fjalën dhe sidomos ne kolonjarët nuk rim dot po e mbajtur fjalën. Po, si do qovë, duhet thënë që Basti ishte shumë i vështirë, ishte me koeficient shumë të lartë, sepse unë Basti në vura për në datën 6... E mërtet është? Janar, ka rezerva, ne e di. Koeficienti ishte shumë i lartë. Edhe thash që janë në lojë të dy skenarët, do më për president, dhe në fakt ajo që unë parashikova që do kishte kërkesa nga senatorët dhe kongresmenet për të rëzuar rezultatin e elektorëve për 6 shtetet, e diskutuara, ndodhi e vërtet. Po pasaj edhe për shkak të futjes së turmave në Kongres, këto u anulluan dhe shumë njerëz edhe republikan në Senat u skandalizuan dhe ndoshta ram prej një loje që bëri Komiteti 300 ose Illuminati në domethënë nëpërmjet antifas, të cilët të paktën ky është pretendimi i palës tjetër, që hynë në mënyrë të dhunshme në Kongres dhe u përmbys gjithë situata kundër presidentit Trump.